Në Helsinki, rreshtet e dendura të borës kanë qenë pjesë e përditshmërisë këto ditë. Këtë fillim vit, dimri ka treguar forcën e tij tipike finlandeze. Pamjet e bardha janë tashmë të zakonshme, por gjithsesi mbeten breslënëse. Rrugët, parqet dhe ndërtesat janë vazhdimisht të mbuluara me borë, duke i dhënë qytetit një bukuri të veçantë dimërore. Qytetarët janë mësuar me këto kushte dhe vazhdojnë ritmin e tyre të përditshëm mes temperaturave të ulta dhe borës së shumtë. Pastruesit e borës janë në punë pa ndërprerje. Çdo orë, makineri dhe ekipet e specializuara pastrojnë rrugët kryesore dhe lagjet, duke u përballur me sasinë e madhe të borës që bie vazhdimisht. Për Helsinkin, kjo është një sfidë e zakonshme dimri, e menaxhuar me përvojë dhe përkushtim.